juridik, sepse fakti njëni punimet dhe garën për kryetarët e Partisë Demokratike, ndërkohë që nga ana tjetër Lulzim Basha ka shprehur, ka plotësuar formularin për të qenë kryetar përballë një Gjergj Hani. Pasti shumë i lumtë që kanë plotësuar formularin. Problematika është nuk është kush plotëson formularet, po çfarë do vendosë Këshilli Kombëtar, se mund të ketë një Këshill Kombëtar rrugës. Nuk është të thënë që me një vendim Këshilli Kombëtar ose vendimi i dytë nuk e çbën parin. Kështu që ne mendojmë që Këshilli Kombëtar ka qenë si punë ato rruqet e grisura, me të thënë drejtën, ku 41 janë për persona kontaktit futu, 170 shkarkur, tjerë të dënur. Ne jemi shpallë një kulak para 90-s, familia ime ka qenë kulak para 90-s, edhe bashkëshorët ime ka lindur të rrim, nuk kemi frikë ato pjesë, por nuk i dihet, ne një grup deputetash jemi duke verifikuar dhe duke par gjenin se si mund tjetë dhe mund bëhet një tjetë Këshill Kombëtar. Pas taj aty të gjykoj, le të dërmojmë, të mbyllim derën si që bënë desa në ditë të ty mi barë si që bënë për zgjidhje kardinale për zgjidhje papën. Në mbyllim mos në hapin as buka suj, por të gjem zgjidhje për desë desa të pashkohet për dhe ndryshë. Kërë mund të atrisë në Këshill Kombëtar? Me njerë sa po të verifikohet gatishmëria i për gjithë antarët e Këshill Kombëtar. Asajt atyre antar të cilët janë pjesë e listës që ndodhen në gjykatë e Tiranës. Zoti Korreshi, ju jeni një nga 7 deputetët që po merrni me këtë çështje, sa i takon edhe Këshillit Kombëtar. Juve ju është vendosur në dispozicion lista e atyre antarëve të cilët ishin në mbledhje 2 ditë më parë dhe kush ka firmosur, kush ka qenë pjesë. Do e kërkoni këtë listë? Po patjetër, po kjo është aja, është elementare, sepse ne gjykojmë pavarësisht se nuk kemi mbaruar një hetim të plotë. Ose tim nuk po ta quaj, por një konstatim po verifikim me gjithë antarët e Këshillit Kombëtar që ka qenë rreck e grisur keq shumë. Ne kemi thënë jo ndër vite, po e grisur tani nga se ka edhe nga ato flamurët që si janë flamurët e grisur ndër vite. Kjo është e grisur tani, me klasë i ri, po e grisur shumë shpejt. Zoti Alibej deklaroi se antarët e Këshillit Kombëtar kanë shkuar tek zoti Meta. Ju e keni konstatuar këtë gjë duke qenë se vini nga baza se takon antarëve të Këshillit Kombëtar që përfaqësojnë përfaqësojnë degën e Lushnjës. Unë dhe ata baza të pak të antarët e Këshillit Kombëtar që unë njofë në Lushnjë, të pak të antarët e Këshillit Kombëtar kanë votuar për Partinë Demokratike, janë pjesë e 3.100 votë atyre 4 këshilltarë që ka marrë Partia Demokratike në Lushnjë, Partia Demokratike zyrtare. Kështu që qoftë se shikoj, çdo njëri është i lirë të shikoj dhe andra. Nuk diskutohet, por s'mund të përdhosi gjithë antarët e Këshillit Kombëtar duke thënë që ka shkuar te Ilir Meta. Antarët e Këshillit Kombëtar janë të votuar nga demokratët. Ndaj që nëse ne do të sajojmë Këshill Kombëtar, se ashtu do të bëhemi punë, të hapi partitë, të ndrojë nemën, bëjnë çat dun, por të paktën mos na bëjmë pjesë e farsë. Zoti Korreshi, pyetja e fundit. Nëse do të vazhdohet në këtë formë, që nga një anë do të vazhdoi drejtoi Sali Berisha dhe nga ana tjetër Lulzim Basha, ky grup deputetësh, të cilët nuk pranon asnjërin as tjetrin për të çuar demokratët në betejat përballë Ramës, çfarë do të bëj? Do e shikoni veten në një mundësi krijimit një partie fronti të ri apo do mbaroni mandatet tuaja dhe do të shkoni në shtëpi? Shiko, ne në shtëpi jemi për ditë, nuk është se kemi marr mandatet dhe nuk rrim në shtëpi. Me të thënë drejtë, unë shtëpi kthehem për natë. Me thënë drejtën, por ideja është që është opcioni për shitë shëlqinj, pa tjetër, të më dhe duke qenë të këgrupimi mesë, me është dhe kjo opcion që në kanë servirur. U me ndeshme. Por, pa tjetër, shumë me ndeshme, por unë mendoj dhe gjykoj që të paktën demokratët, duhet dinë se lufta nuk po bëhet për ta, po po bëhet për gjithë se cili për Terezin e bëthën në vetë në karriket, të jeta majë ngroftë. Ja majti njëri një vite gjysëm, kjo kryesi ishte që nuk vendosi pezullon të luftë për kryetarë, që kur të vinde mas humbjes, pra mos vinde për pasë, se mërë të kosto. Tani, që të mash një vite gjysë karriken, e të bashkë si djegur për Partinë Demokratike, vallaj nuk e disë kështë ka qurë të metat e të Berisha partinë. Faleminderit.